Është një valë që e dua shumë dhe kemi gati 7 vite që ne shkarkojmë mesaje mes njëri tjetrit. Këtë shkarkojmë mesaje hera parë që e lexon jetën time. Mirë po familia ime, nëna dhe babai nuk janë dakord me këtë gjë sepse ajo është nga fshati dhe ne jemi nga qyteti. Ti ne duhet të vendosim atë filmin e teta, si e kam thënë, teta Olgës. Ha? Si në teta Olga, që zdo të me mërë të gocën shat. Unë i duhet thot shumë prindrit dhe i respektoj jashtë mase, sa që edhe vetëm mund të lëndoj për to, mirë po kam provuar shumë herë mos kemë kontakt më të vajzën, kam parë dhe kam dëgjuar vajzat e tjera, se si mund t'i këtë në gjukë i vajzat e tjera, nuk e di për nëjse. Thjesht prej zorit prindërve thot i kam taku. Ata më thonë që nëse ti vazhdon me këtë vajzë, ne nuk do t'japim nga pasuria asgjë. E di se xhenet është këmbët e nënës, e duhet respektuar për çfarë bëj se zemrën e kam diku tjetër. Për çfarë thot dhe hoxha, ke parasysh edhe hoxha vetë si klet në këto pytje. Nga herë, unë pytjeve tila i themë zdi, nga herë. Thjesht me i dhonë me kuptu robit, bërë qatë të shofë shtarë syrë shmërë burë, mos më në siklet. Ka shumë raste që unë i përqyqim njerëzve me zdi, me kuptimin, mështeti u Zotit, bërë dua, ecë. Tha njoni, i tha të vlajtë vetë. I tha, arë të që di e madhë, tha, dy vjetë jam menu me i bo pytje hoxës, mas dy vjetë që ja bona pytjen, e shkujta pytjen tre faqe, kur vjen përgjigja, u aleikum selam rahmetullahi u barakatuh, këtë kam gati, u shkruaj venun, edhe shkruajta e vetës. Edhe zdi. Tha unë menova 2 vjet me bë pyetjen, hoxha ma boni me 3 shkronja. Kështu edhe kjo punë mi fjalë. Nëse prindrit faktikisht do të kishin një arsye të vërtetë, madhore, qëndrueshme, fjala aty në merret konsiderat. Momentin që prindi thotë, ne, ne nuk i morim atë nusë sa është katunare, e ne i na qytetarë, kjo pasta është gjahilijet me brirë, kështë që pytë zemrën tate, mështeti u Zotit, se do të i lecoj Zotit gjitha.